Lëvizja Shqipëria bëhet, a është një alternativ e re për qytetarët, për votuesit, për elektoratin gri, apo ata individ që janë të pakënaqur nga të gjitha, më themi spektrat politik që ekzistojnë në vendin tonë dhe kërkojnë votën para zgjedhjeve? Shiko, mua fjala e re nuk më thot gjë në vetvete. Nuk është tregus, se e reja mund tjetë edhe e gabuar, mund tjetë edhe pa vlerë, mund tjetë dhe me vlerë, pra fakti që ke thënë është gjë e re nuk nënkupton që është e dura. Çështja në gjykimin tim shtrohet ndryshe në gjendjen që jemi në Shqipëri. Shqipëria në gjendjen që është, a ka nevojë për ndryshim? Dhe ky ndryshim nga pritet që të ndodhë? Unë mendoj që në gjendjen ekonomike, sociale, demografike që ka populli jon, Republika jon dhe shoqëria jon është dëshpërimisht e nevojitur të ketë ndryshim. Në të kundërt, do shkoj keq më keq. Ju e pa censusin si doli, i shikoni ekonominë ku është, i shikoni çmimet, e pa studimin e profesor Ilir Cikos që tregon dhe që ishin deri në 250% më shtrënjtë ushqimet në Shqipëri se sa në Milano dhe vende tjera të Bashkimit Evropian. Të gjitha këto e kthejnë në detyrim ndryshimin. Nuk është më çështje zgjedhje, është çështje detyrimi. Tani në këtë situatë, cilat janë mundësitë, cilat janë opsionet? Nëse dikush pret që këtu të vi ndonjë nga ndonjë planet tjetër, apo të zbres Zoti në tokë që të zgjidh hauet e shqiptarve, mund të presin edhe tre shekuj të tjerë, nuk ka për të ndos. Këto haue do t'i zgjidhim ne. Tani nga këta që ne kemi, cili dhe kush grupime përfaqëson alternativën më bindëse dhe serioze? Dhe unë ditë them që ekipi jonë në këtë garë përfaqëson njerëz të cilët kanë vërtetuar me vepra në këto 14 vitet e fundit, 15 vitet e fundit, që i kanë dhënë këtij vendi pa i marr pas asgjë. Tani po flas në vetë parë. Unë prej moshës 22 vjeç, kur mbarova bachelorin, e deri sot që jam 36, 14 vjet pa ndërprerje, i kam dhënë jetës publike mendim, angazhim, aktivizëm, përballje dhe nuk i kam marr pas gjë dhe nuk kam pranuar të shkoj dhe të zgjedh rrugën e lehtë dhe të shkoj të bëm pjesë e bandave që vjedhin këtë vend, as kam pranuar poste. Por ke zgjedhur të krijosh një lëvizje të re? Kam zgjedhur rezistencën dhe nuk qequim në vetvete lëvizja. Kam zgjedhur të isha një qytetar model që përbahesha dhe bëja opozit me të gjithë ata të cilët unë mendoj që nuk e kanë qeverisë mirë këtë vend, që nga qeveria e parë e Zotit Berisha e deri te qeveria e tretë e Zotit Rama. Në rregull, dhe kjo është çështja. Tani unë nuk e di çfarë mund të bëjmë më shumë një njeri në jetën publike për të provuar që është i gatshëm të sakrifikojë dhe të jap. Se nëse prisni të shkoj 60 vjeç unë, që të vërtetoj që kam sakrifikuar mjaftueshëm, po keni kohë prisni, mora, unë nuk e kam nxitim këtë pjesë, se nuk është se e kam qujim në vetvete pushtetin. Unë ky do jam edhe pas 20 vitesh. Fakti që po vjen lëvizja e re, po merr jetë lëvizja e re. Lëvizja është domosdoshmëri. Pse? Pse është domosdoshmëri? Nëse ti themelet e diçka i hedh gabim dhe ngjitesh në lartësi, nuk e korrigjon dot më në lartësi atë objekt. Duhet ta shkosh te themelet. Unë kam refuzuar dhe ne si ekip kemi refuzuar që të gjithë të jemi pjesë e gjellës së vjetër e cila e ka çuar Shqipërinë në këtë pikë. Pse e kemi refuzuar dhe pse ajo nuk mund të reformohet? Nuk reformohet dot. Mbi çfarë është ngritur Shqipëria bëhet? Mbi parimet. Cilat parime? Parimet që na bashkojnë janë meritokracia, gara, konkurenca. Çdo parti nis dhe themelohet. Mbi këto parime. Po s'është kështu pra, sepse ne nuk është se thjesht e themi. Ne po imponojmë këtë duke e kërkuar si, duke vendosur sfida për shoqërinë. Ne po kërkojmë hapjen e sistemit zgjedhor, pra garës, dhe për këtë ndërmorëm hapa. Shkruajmë një projekt ligj, e dërguam në parlament, pasi nuk e morën parasysh deputetët, mblodhëm 21.000 firma, i çuam tashmë në KQZ, morëm vendimin e KQZ-s, i çuam në parlament dhe do dal dhe do të votohet në një mënyrë ose në një tjetër, po se jo është tjetër punë. Të njëjtën gjë e bëm për votën e diasporës. Nga ana tjetër, ne jemi për ligjin për referendumet që e kthen llogaridhënien te qytetarët. Pra nuk është çështja që ne thjesht e themi, por ne e besojmë dhe e kërkojmë të ndodhë përmes ligjit dhe të rregullohet përmes ligjit. Dhe kur ne themi garë, Shqipëria bëhet një alternativë.
Unë mendoj që është vetëm një alternativë reale në këtë vend. Mund të më quani megaloman, mund të më quani delirant, mund të më quani çdo doni. Pse duhet unë të votoj partinë tuaj? Sepse ti nuk mund të votosh ata që sot janë në pushtet, të cilët e kanë lënë spitalin onkologjik pa herceptin, pa metatrozate 50 mg, pa të gjitha ato kategori ilaçesh që u nevojiten këtyre të smurve me smundje të rënda. Ti nuk mund të votosh ata të cilët e kanë lënë spitalin e gjakut pa hematologjin, pa faktorë 89 që i shërbejnë smurve me hemofili, ti nuk mundet të votosh ata që e kanë lënë spitalin Nën Tereza, si spitali kryesor i vendit, pa pajisjen e dermatoskopis, pa pajisjen e tromboektomis, që nëse larg qoftë i ndodh një gjë një familjarit tuaj në tru nesër, nuk shkon dot ta bëjë, i duhen 20.000 euro të shkojë te privati. Ju nuk mundet të votoni ata të cilët nuk çojnë subvencione në bujqësi dhe kanë shkuar çmimet e produkteve bujqësore dhe të fermerëve aty ku nuk i përbohen dot qytetarët e këtij vendi. Ju nuk mundet votoni ata të cilët në 10 vitet e fundit e kanë ulur popullsinë e këtij vendi me 500.000 banorë sipas censusit. Ka qenë dëshira për të lëvizur qytetarëve. Jo, s'është ashtu. Askush nuk ikën nga foleja e vet, nga shtëpia e vet, pa qenë i detyruar ta bëjë atë. Ktu nuk po flasim për disa njerëz të cilët ikin që të bëjnë një shkollë më të mirë apo se ikin për të promovuar karrierë. Një standard të lartë jetese që pasi ofron Italia, Gjermania, Australia. Kjo nuk është e vërtetë, ju e dini. Ato quhen ikje natyrale, të cilat sa që ikin edhe kthehen, ndoshta kthehen edhe më shumë se sa ikin. Nuk po flasim për ata që ikin se promovohen në karrierë, po flasim për ata që ikin nga sy të këmbët se nuk kanë shërbime në këtë vend. Dhe unë besoj që ju nuk mund të votoni një klasë politike e cila është sot në fuqi dhe e cila i ka marrë qytetarëve të këtij vendi, kur themi ju e kanë për qytetarun, 400 milion euro për koncesionin e inceneratorve dhe incenerator nuk ka. I ka marrë qytetarët këtij vendi 300 milion euro për koncesionin e check-upit, për check-upin dhe check-upi nuk bëhet, bëhet në mënyrë fiktive. Shkojnë në një kompani me 500 punëtor dhe i bëjnë analiza faco. Bëhet kësaj lëvizje për t'i rregulluar të gjitha këto gabime që ti quan gabime. Ju nuk mund të votoni ata që kanë paguar 100 milion euro për koncesionin e sterilizimit dhe ndërkohë i gjithë është fiktiv. Po, dhe ju nuk mund të votoni ata që dje e bënin të njëjtë gjë si këta sot. Kush më siguron që nuk do të bëj, kur them Adriatic Lapaj, partia e tij? Ligji. Ligji është për gjithë një lloj, por shohim që ka edhe devianca, nuk është edhe për ju. Sot ligji nuk është. Nëse ne do të kishim sot në Republikën e Shqipërisë një ligj që garantonte meritokracinë legale, kemi ligjet më të implementuara dhe më të mira në Bashkimin Evropian. Kjo është pjesë tjetër se si ne kjo nuk është vërtet. I zbatojmë ato. Jo, kjo është një legjend urbane dhe këtu jep duke folur me një profesor të së drejtës dhe me një avokat, kjo nuk është e vërtet. Kjo është një legjend urbane e krijuar në këtë vend. Ne nuk kemi ligjet më të mira në Bashkimin Evropian. Kjo është e pavërtet, ne un po t'jap dy shembuj. Ne në sektorin e pronës kemi 18 ligje dhe ndryshime ligjore dhe në vendimet gjukatës kushtetuse për njojnë këthimin e kompensimin e pronës, dhe njërit ja kemi dhënë me ligjin 7501, njërit ja kemi dhënë me këthim kompensim prone, njërit me privatizim të ndërmarjeve bujqësore, një tjetrit me privatizim me legalizim të objekteve paleje, dhe e kemi fut popujin në konflikt, sepse kemi dash të bëjmë vota në kohën kur kemi unatuar këto ligje dhe për të mbajtë pushtetin. Nuk është e vërtet që kemi sistemin ligjor më të mirë në fuqin në Bashkimin Evropian, përkundrazi, e kemi më të keqin, e theme përgjegjësit sepse e ke ndryshuar ligjin për procedurat e tatimore 28 herë në 25 vitet e fundit. Më thoni ju mua një biznes që duhet të shkruaj një plan biznesi që i ndrohet ligji për procedurat tatimore çdo 10 muaj. Si mund ta bëj një parashikim për të marrë një kredi, për të bërë një investim? Kjo është një dokër që i shton qytetarëve të këtij vendi dhe i është bërë ta besojnë këtë dokër të pavërtet. Ky vend nuk ka ligje të mira dhe kush pretendon të kundërtën e sfidoj publikisht ta bëjmë debatin. Shqipëria bëhet atë ditë që do të çahet kjo klasë politike e cila e ka marrë peng, dhe është një klasë politike e cila nuk e ka pasion këtë punë, nuk e ka ëndër këtë punë, nuk e do këtë punë që bën, por e ka një mënyrë për të bërë biznes. Dhe unë po të bind. Janë më shumë se 30 dekada që politika, mund të themi, rrotulliset në të njëjtën vorbull. Po pra, tani njerëzit këtu thonë ka shumë pavërteta që janë imponuar këtij populli. Për shembull, nuk bëhet Shqipëria me shqiptar, dhe ndaj kemi vënë emrin e kundërt ne bëhet. Në fakt, kjo është një tezë e Naçertanjës, e atyre që nuk e kanë dashë Shqipërinë. Kjo është një tezë serbomadhe, për hirtë së vërtetës, bindin shqiptarët, thuhet e Naçertanja, që nuk e ndërtojnë dot Shqipërinë, që nuk bëhet Shqipëria me shqiptarë, që shqiptarët janë popull dele, dhe këto kanë zënë vend në popull. Dhe nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Këtu janë krijuar disa teori të cilat kanë synuar demoralizimin e popullit. Tani dëgjojmë shpesh që thonë
Emo e kemi ndruar, po këtu të gjithë na kanë zhgënjur. Cilët të gjithë? Se këtu ka politika 34 vjet që vërtit të tre njërës. Tani, fakti që qarkuan këta tre njërës nuk do të thotë që ke provuar njërës të ndryshëm. Këta të tre janë. Nuk ka pas alternativa. Jo,